Tani, nga Unioni Artistik i Kombit Shqiptar, shkojnë falënderim shumë i madh për të gjitha media që e kanë përcjellur sofrën dardane këtë edicion. Top Channel, që ka dhe ekskluzivitetin e kësaj radhe. Radio Televizioni 21 Kosovë, Gzim Arifaj. TV ABC News. TV Ora News. TV Syri Vision Kosovë. TV Shqiponia, TV Malisheva, TV Kukës dhe TV Bajancuri. Tani për të vazhduar me konkurimin, vjen shoqëria kulturore artistike Zëri Llapushës nga Malisheva me disa numra. Rapsod dhe Çaban Bytyqi, Nuhido Bruna dhe Fadile Xhepi këndojnë këngën Jakub Feri. Rembërste